së dy personave dhe për këto do të lidhem pikërisht me Elvisin. Elvis, përshëndetje. Po, Denis, ju përshëndes, si që kemi raportuar edhe pak më herët në përmjet fleshit informativ në report televizion, policia ka konfirmuar se është arrestuar autori i ngjarjes së ndodhur mes ditën e sotme në fshatin Kallmet të Lezhës, konkretisht të shtirasi Altin Marku. Ai është gjetur në fakt i plagosur në një banesë në fshatin Kallmet të Lezhës. Kanë qenë kontrollet e policisë, të cilat janë zhvilluar pa ndërprerje, që për momentin të ngjarjes është kreuar e gjithë zona dhe ai është gjetur i plagosur brenda një banese dhe është dërguar më njëherë drejt spitalit të Traumës në Tiranë për ndihmë mjekësore. Sipas të dhënave që un kam, ai ka marrë një plumb në pjesën e krahut, ndërsa mbetet e paqartë nëse është plagosur ose ka patur një përplasje me armë zjarri apo mund të jetë plagosur. Në deklarimet apo mund të jetë vetë plagosur me falni. Në deklarimet e para, ai ka thënë se është qelluar, pra dhe ka patur përplasje me armë zjarri dhe ishte qelluar nga personat të cilët ishin në automjet, konkretisht kreu i njësisë administrative të Kallmetit Besnik Simoni, por edhe personi tjetër që ka qenë me të, por që gjithsesi hetimet nga ana e policisë së Lezhës po vjojnë në këtë çështje, ndërsa jemi përballë faktit që ai tashmë është dërguar për trajtim më të specializuar drejt spitalit të Traumës në Tiranë, pasi mori ndihmën e parë mjekësore në spitalin rajonal të Lezhës. Duhet theksuar fakti se ngjarja ndodhi rreth orës 13:30 minuta të ditës së sotme në fshatin Kallmet në të Lezhës, ku mbeti i plagosur me armë zjarri kreu i njësisë administrative të Kallmetit Besnik Simoni, pas një konflikti verbal që ka patur gjatë paraditës së ditës së sotme pikërisht në fshatin Kallmet. Dhe nga dhënat e para të policisë dhe njoftimi zyrtar që është dërguar pra nga ana e policisë, bëhet me dije se plagosja e Besnik Simonit ka ndodhur pikërisht në aksin rrugor që lidh fshatin Kallmet me superstradën Lezhë-Shkodër, por që nuk është përmendur fakti në komunikatën e policisë që ka mbetur i plagosur pikërisht edhe personin e fjalë dhe që mund të ketë patur një shkëmbim zjarri, por që nga të dhënat që ne kemi dhe burime tashmë të konfirmuara, jemi përballë faktit se edhe autori i kësaj ngjarje që sipas policisë është arrestuar është i plagosur dhe po dërgohet drejt spitalit të Traumës në Tiranë pra për trajtim më të specializuar pasi ka një plumb në pjesën e krahut. Mirë, të falenderoj Elvis, ndoshta me ndihmën e regjisë meqense po vjen drejt Tiranës do të kërkoj edhe informacion se ndoshta mund të jetë një plagë më e rëndë përderisa ai po shtrohet në spitalin e Traumës.